Muret mbajtëse të rrugës së kalas në Lezh po shemben. Një masiv gurësh ka rënë natën në lagjin e quajtur Varosh. Banesat poshtë dhe lartë ndodhen në rrezik, kurse rruga u bllokua përkohësisht. Punonjësit e shërbimeve pas disa orësh mundësuan hapjen e saj. Për të identifikuar situatën në terren shkuan inxhinierët, specialistët urbanistikës dhe emergjencave civile të bashkisë. Ata e kanë konsideruar situatën emergjente, pasi rrezikohet të ketë përsëri rrëshqitje të tokës. Dy banesa ndodhen pikërisht në zonën kritike. Nën kryetari i bashkisë së Lezhës, Enver Hafizi, tha se bashkia është në gjendje alarmi dhe se po merren masa paraprake për devijim të lëvizjes së mjeteve dhe banorve në pritje të një ndërhyrjeje më të specializuar. Është situatë shumë emergjente, në mjetë duan mjetë më të mëlaje që për sistemimin e kësaj pjese. Gjithsesi, jemi duke bërë edhe monitorimin e rrugës për disiplinimin e qarkullimit, do vëmë njerëz, do vëmë tabela. E dyta, po shikojmë mundësinë e kalimit një rrugë tjetër nga krahu për Varoshin, lagja Varoshit, në rrugën e spitalit, për momentin. Rrëshqitjet e tokës në lagjin Varosh të Lezhës nuk janë një rastësi, edhe më parë ka patur problematika të ngjashme, e kjo edhe për faktin se në këtë zonë janë bërë ndërtime pa kriter dhe pa një studim për mënyrën e mbrojtjes nga këto rrëshqitje.